drejt për drejt Skype me Genti Strazimir, antar kryesie i Partisë Demokratike. Zoti Strazimir, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ju keni kërkuar transparencë së pari njëherë, a u habitët pse mendoni se është risjellë sërish kjo çështje pas 5 vitesh, kur siç e përmenda është një çështje e mbyllur për drejtësinë të paktën shqiptare? Po nuk besoj se është çështje e brendshme risjellja e saj në skenë, nuk janë kulisa të brendshme, është një raport i inteligjencës amerikane, siç edhe ju e keni raportuar, që flet për mbi 24 vende në mosgaboj të botës, në cilat partitë ndryshme politike kanë përfituar rreth 300 milion dollar nga Kremlini pikërisht për të influencuar zgjedhjet e brendshme apo ndërkombëtare në sferën politike. Kështu që rikthehet kjo si çështje jo për shkak të politikës së brendshme, jo për shkak të kulisave të brendshme, po për shkak se është një lajm ndërkombëtar për fat keq. Do të thoja në rastin konkret, qoftë përse bëhet fjalë për Lulzim Bashën, nga burime jashtëzakonisht serioze, nga burime të inteligjencës amerikane, stacioni publik BBC, giganti publik britanik, e konsideron burim të besueshëm, vetë organi zyrtar i Departamentit të Shtetit Zyrtar i Amerikës e konsideron burim të besueshëm dhe derisa e kanë rrahur agjencat më të forta të botës, do të thotë që patkeqësisht e përsëris lajmi që ka i vërtetë. Ajo që ka po ndodh në Shqipëri mbyll hapja me shumë bujë e një çështje të tillë, që për mendimin tim ishte e pabesueshme, sepse ishte edhe e panevojshme. Për më tepër e panatyrshme, ju e dini, Partia Demokratike është partia antisovjetike, antiputiniste, antistaliniste, antilindje, po themi, në kuptimin politik të fjalës, që në gjenezën e saj. Ajo vazhdon të jetë akoma sot. Me sa duket këtu diçka të vërtet ka, dhe ne, Partia Demokratike, është ajo që sot, me shpo duket, është e vetëmi a interesuar që të shkojtë të vërtetës dhe në fund. Atër, të mbetemi këtu, zotin Strazimiri, se ju keni një vit që kërkoni transparencë nga Shtetet e Bashkuara për... Demokratët një njollë të tillë nuk e mbajnë dot. Të shkosh sot, veçanërisht përfaqësuesi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe të flasë tek KQZ me përfaqësues të partive politike, dhe t'i referohet të ardhmes, jo më kësaj që ka ndodhur, rasti skandali është në dorë, është i hapur, mua nuk më duket korrekte, më duket sikur dikush ka urgjencën ta mbyllë këtë skandal dhe të shohim drejt të ardhmes. Për demokratët nuk është kështu. Ne duam transparencë për këtë rast. Ne këtë njollë mbi kokë nuk e mbajmë dot. Në fakt atë po ju pyesja sepse ju keni një vit që kërkoni transparencë nga Shtetet e Bashkuara pikërisht për marrjen e vendimit për shpallin non grata zoti Berisha, por edhe në këtë rast pra Partia Demokratike kërkon transparencë. Kush duhet ta bëj transparencën? Po unë besoj ata që kanë dorë informacionet, ata që kanë ndikuar që çështja të hapet, ata që kanë ndikuar pastaj që çështja të mbyllet, ata që sot publikisht dhe paturpësisht po ndikojnë që çështja të mos hapet, çështja të kalojë në harrez. Siç u thash, Partia Demokratike edhe në rastin e zotit Berisha, që ishte një vendim personal në fakt i zotit Berisha, po që sot është vetë qendrim zyrtar i Partisë Demokratike, rasti i shpallës non grata zotit Berisha ka shkuar në gjyq, kërkon transparencë, kërkon prova, kërkon një proces të drejtë ku të njihet me akuzat, të mund të mbrohet dhe në fund fare të zbatohet vendimi. Në njëjtën gjë kërkojmë edhe për këtë rast. Përmendët pak më parë vizitën e zonjës Juri Kim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe takimet me disa përfaqësues të partive politike dhe ishit i pakënaqur nga ky takim. Jo, nuk jam i pakënaqur, jam thjesht mendoj që nuk më lash jetë mirë. Nuk më lash jetë mirë sepse u fol për të ardhmen, si ti të parandalojmë në të ardhmen. Në qoftë se fakti ka ndodhur, fakti është jashtëzakonisht i rënd, siç u thash, është një hije që është mbi kokat e demokratëve, që demokratët nuk e meritojnë dhe nuk kanë ndërmend ta mbajnë, pavarësisht nëse sot mund të jetë jo komode për ata, pikërisht për ata që e akuzuan Lulzim Bashën. Në atë kohë pikërisht për ata që i kanë informacionet, kanë provat dhe mbi të cilat mbështetet në fakt organi zyrtar, siç u thash, i Departamentit të Shtetit, zëri i Amerikës, ashtu sikur se edhe BBC-ja dhe shumë media të tjera prestigjioze. Demokratët shqiptar nuk duan që kjo çështje të kalojnë kalendat greke as të harrohet. Jo. Këtë njohë ne nuk mund ta mbajmë mbi kokë. Kërkojmë transparencë sot, cilido që ka veçanërisht cilido që ka kontribuar të fshihet çështja apo që mendon se mund ta fshehë çështjen, duhet të ketë parasysh që është përgjegjës përpara ligjit shqiptar dhe përpara ligjeve ndërkombëtare, përfshirë ato amerikane në këtë situatë. Akuza që ka bërë Partia Demokratike shkon edhe më tej, ju e quani se po përdoret kjo afer për marrjen peng të Lulzim Bashës me qëllim shkatrimin e Partisë Demokratike. Është kjo tashmë, unë besoj që është evidente.
përpara ka qenë një hipotezë, ka qenë një bindje e disave prej nesh, unë besoj që sot kjo është vërtetuar. Rasti është jashtëzakonisht i rëndë, dikush ja ka mbyllur me sa duket këtë dosje, pikërisht ai bëjtë sa veprime që si shtave vetë në fillim nuk i ka bindje, por është detyruar t'i bëjë. Kush e ka detyruar si pas jush? Si pas më e ka thonë vetë Lulzim Basha, kanë detyruar Amerikanët, e ka thonë Agron Gjek Markaj, jemi në nën presion, jemi në nën shantaj nga Amerikanët, i kanë thonë me gojë, zdojnë. I kanë thënë me gojë, datën 9 shtator, 10 shtator, 11 shtator, 12 shtator të një viti më parë. Është fiks një vit më parë, kjo ka qenë fjalia që kanë papagalluar në për media, rast pas rasti, të pak të më për 10 ditë dhe para mbas 9 shtatorit, kur Zoti Vlasha mori atë vendim që nuk mund të merte, është një vendim krejtësisht antistatutor, për përjashtuar Zotin Berisha nga grupi parlamentar. Që që këtu nuk bëhet më fjalë për të gjetur Zoti Strazimiri, si mendoni ju, apo Zoti Strazimiri, i kanë thënë publikisht, ju kanë thënë dhe ju në studio. Sot gjithçka është hapur, sot askujt prej nesh nuk i ka hije të fshihemi pas gishtit dhe të bëjmë sikur gjëja nuk ka ndodhur. Nëse duam të vërtetën, të vërtetës të shkojmë deri në fund. Partia Demokratike, Demokratët duan të vërtetën, do të shkojmë deri në fund. Ju kërkoni të vërtetën, Zoti Basha ka dhënë disa versione të ndryshme për të vërtetën. Por ka dhe një artikull që kujtojmë e botoi revista Mother Jones në mars të 2018-s. Me revisën Mother Jones, në mars të 2018, unë jam përfshirë personalisht në një debat publik. Kam bërë një status, e ka botuar Mother Jones, pikërisht në fakt më në shumë informative, duke thënë që deputeti konservator i Partisë Demokratike të Lulzim Vashës, etjere, më radhë, e konsideron Mother Jones, si që në fakt është e vërtet, një media ultra të majtë e cila punon për interesat tjera. Kjo ka qenë bindja ime. Habia ime, dhe unë dje kam reaguar po ashtu publikisht, habia ime është sot që Mother Jones pas ka pasur të drejtë, unë duhet heshtja dhe të ulja kokën, unë vazhdoj të kërkoj të vërtetën. Mother Jones hesht, Mother Jones nuk thot kapa peshkun e madhë, të paktën një ish kryetar opozite në Shqipëri, në një vend antar të NATO-s, ndoshta edhe ndonjë ambasador amerikan që mund të ketë shkelur Ligjet e Shtetit Bashkuara të Amerikës, apo dikon më lartë që po ashtu ka po përpiqet ta mbrojë. Të gjitha këto hije mbi kokë, a i që kërkon të vërtetën, reagon si në mars të 2018, ashtu edhe në shtator të vitit 2022, në emër të së vërtetës. Ne vazhdojmë të kërkojmë të vërtetën. Njolla dhe hije mbi kokë të kësaj natyre të lidhjeve me rusëve, me rusët të parave që nuk duhet i kishim, po i pas kemi pasur, ne nuk mbajmë mbi kokë në qofë se nuk i kemi bërë. Dhe po ju them që ne nuk i kemi bërë. A i që e ka bërë të mbaj përgjegjësi. Në fakt, mbrëm në një intervist, Zoti Meta këtu në Radio Televizionin Nora, bashkë me mua dhe për para tre gazetarve të tjerë, pohoj që pararësi i zonjës Juri Kim, pra Zoti Dorna Lu, i ka folur për këtë çështje. Që atëherë, Zotit Meta, duke e sinjalizuar? Zoti Lu ka folur publikisht për këtë çështje. Nuk ka folur në vesh, asë në takime konfidenciale, asë në dreka apo në darka në përsalete private. Zoti Lu ka folur publikisht për këtë çështje. Është betuar në emër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të çojë për para ligjit të gjithë ata që kanë marrë pjesë në këtë transakcion kaq të dyshimt. Ju thash, në atë kohë nuk e besoja, në atë kohë e konsideroja krejtësisht pa nevojshëm, ashtu sikur se konsideroj edhe sot, e konsideroja krejtësisht jo probabël. Ngjarja pas ka ndodhur, burimi është pikërisht shërbimi sekret i Shteteve Bashkuara të Amerikës. I konsideruar aq i besueshëm nga media zyrtare e Departamentit të Shtetit, i cili është zëri i Amerikës. Unë mendoj që këtu më shumë arsye se kaq për t'u thelluar dhe për të hapur petën e lakrorit nuk mund të ketë. Drejtësia, lajmi dhe e vërteta është ajo që do të hedhë dritë mbi gjithçka. Demokratët hije që nuk duhet i kenë mbi kokë nuk kanë ndërmend të mbajnë. Mbas 5 vitesh mbetet pyetja ku i gjeti parat, Zoti Basha, dhe a i dinit ju ekzistencën edhe prejardhjen e tyre? Si që thash dhe një herë, hera e parë që e kam marrë vesh dhe nuk e kam besuar, kam reaguar publikisht për këtë punë, dëshmitar Kenny Mother Johnson, e cila sot hesht, nuk kam asnjë fjalë për të thënë, përveç se që kam thënë në mars të vitit 2018, nuk kam asgjë për të shtuar, përveç se sa që thash ju sot, kërkojmë të vërtetën dhe asgjë më shumë se kaq. Me aq sa jeni ju në DNI, a ka një përgjigje të letër porosisë që Prokuroria e Tiranës i drejtoi Departamentit Amerikan të Drejtësisë? Me sa jam unë në DNI, çështja është mbyllur dhe me vendim gjykate, pa pritur fare letër porosinë. Ato cilën u betua Zoti Lu që do të vinte shpejt nga Amerika dhe përgjegjës se do të merrnin dënimin e merituar. Po, dëshmitë Nik Muzin?
Emri i personit kyç? Zonjë, unë di për këtë çështje, aqsa keni nxjerr ju në media. I informuar për situatën, unë nuk jam në Washington DC, unë vetëm kur isha në Washington DC, unë nuk kam akses as tek FBI, as tek Departamenti i Drejtësisë. Atëherë t'ju pyes ndryshe, pse mendoni se Amerika nuk ose institucionet e saj nuk janë përgjigjur të gjitha këtyre kërkesave apo detyrimeve ndaj organeve hetimore të shtetit shqiptar? Po, këtë mund t'ju them një diçka. Kam përshtypjen që her pas here, veçanërisht kur vjen puna për Shqipërinë, Amerika nuk është më Amerikë. Ndërfuren dhe ndërhyjn në mënyrë jashtëzakonisht fort disa agenda personale që nuk janë amerikane, që nuk janë ato që ne i quajmë vlerat e Amerikës, po janë diçka krejtësisht tjetër, të cilat përpiqen, siç u thash edhe në rastin konkret, përpiqen t'i fshehin, t'i ashu, domethënë janë të sikletosur për këtyre. Nuk do ta bëjnë atë. Demokratët shqiptarë do ta bëjnë vetë transparencën, siç e morën vesh. Dhe Partia Demokratike do të ngrejë një grup auditi pikërisht për të parë çfarë ka ndodhur me këto fonde, nëse kanë qenë këto fonde, nëse kanë kaluar përmes Partisë Demokratike, dhe në qoftë se jo, cili do që e ka bërë këtë punë, të marrë dhe dal përpara përgjegjësisë penale. Nuk është përgjegjësi e demokratëve në asnjë rast. Nuk është përgjegjësi, pra ju mendoni se nuk e dëmton kjo histori Partinë Demokratike, kam parasysh tu për shumull atë stuhi që po shkaktohet në vendin fqinë, në Itali, për shkakt të financimeve ruse tek partit ultranacionaliste, parti të ekstremit të djatht, tek partia e Melonit, e Salvinit. Dërë para 2 orësh, Corriere della Sera thoshte që ka vetëm 3 faqe në këtë raport për Italinë, ku nuk përmendet asnjë forcë politike dhe asnjë individ. Gjithsesi, në qoftë se gjëja ka ndodhur, edhe Meloni dhe Salvini, dhe cili do tjetër që e ka bërë, do të përgjigjet për para ligjeve të shtetit italian, dhe unë shpresoj që kështu do të jetë. Mirë, t'ju pyes për diçka tjetër, zoti Strazimiri, sepse Kuvendi ditën e martë ka ngritur një grup pune për ndryshime ligjore të reformës në drejtësi. Ju keni qenë një ndër anëtarët e komisionit të reformës në drejtësi. Pra, 6 vjet pas miratimit të saj, majoranca dhe vetëm një pjesë e opozitës, zonja Çupi dhe zoti Bardhi, ka ndërmarrë këtë iniciativë për të bërë këto ndryshime në paketën ligjore. Ju duket normale që të ndërhyet përsëri tek reforma në drejtësi? Unë nuk e di, prej jush po e marr vesh që iniciator të këtyre ndërhyrjeve që ka bërë zoti Bardhi me zonjën Çupi, e di thjesht që janë pjesë e një grupi. Po, pjesë e një grupi, domethënë. Ditë ju them që për Partinë Demokratike, mbas një konsulte shumë të gjatë, një betejë shumë të gjatë teknike dhe politike, mbas një vendimi të forumeve, 7 ligjet organike që vunë në lëvizje reformën drejtësi pas ndryshimeve kushtetuese janë antikushtetuese. Kemi ndërmarrë hapat ligjor, hapat politik të nevojshëm, duke konsideruar këtë reformë krejtësisht të kapur nga një dorë një partijake me ndërthurje dhe mendim krejtësisht individuale dhe agenda individuale nga individ shumë të fuqishëm jashtë vendit në politikë, në diplomaci apo në biznes. Qëndrimi Partisë Demokratike vazhdon të mbetet po ai, forumet nuk janë mbledhur të konsiderojnë, të kërkojnë falje opinionit publik, që reforma nuk paska qenë ajo që ne mendonim, 7 ligjet që kanë tashmë kushtetuese, 7 ligjet vazhdojnë të jenë aty, kushtetuta është po aty, konflikti midis 7 ligjeve dhe kushtetutës është po ai. Cili do që merë përsi për të aventurohet, të marë pjesë në një grupë pune, në cilin do të vazhdoj të përmirësohet i njëti ligjë antikushtetus, gjithmonë në shërbim të qeveris, e ka krejtësisht personale, këj nuk është mendimi i demokratëve, forumet nuk janë bledhur të marë një vendim, ta autorizojnë të bëjë këtë punë. Për mendimin tim i bërë në këtë mënyrë, një veprimi tjilë është krejtësisht është kolaboracionizëm, është në dëm të interesave të Shqipërisë, jo të Partisë Demokratike. E kanë bërë një herë me zgjatjen e vetingut, të cilën e kishin konsideruar më parë, pak javë më parë, pak muaj më parë, si një sipërmarrje mafioze që po pastron drejtësinë me dorën e qelbur të e fëlliqur të Edi Ramës, më pas vendosën që të zgjasin organet e vetingut, sepse, si shtonin, dhe keni nxjerrë dhe ju në për media, kanë bërë marrëveshje me qeverinë që në këmbim të zgjatjes organeve të jetës së organeve të vetingut, do të marrin në këmbim reformën territoriale apo ku diun se çfarë gënjenin tjetër. Dhe nuk e morën atë reformë, morën një përgjigje që do të mbetemi me ndarjen aktuale. Ju a dha përgjigjen dje apo pardje ta ulën të balla. Sot me këtë përfshirje që po bëjnë tregojnë se nuk janë më pazargji, janë thjesht, siç tham në fillim, pengje.
ta thjesht i thrasin, i thonë, do të shkosh atje, do të bësh këtë punë dhe ata e bëjnë. Pa pyetur se çka kanë thënë përpara, pa pyetur se cilat janë vendimet e forumeve të Partisë Demokratike, pa pyetur se çfarë dëmi i bëjnë Shqipërisë për sot dhe për shumë kohë të gjatë më mbrapa. Kjo është e papranueshme, kjo është e dënueshme, siç ju thashë, kjo është kolaboracionizëm me regjimin, nuk është betejë pa kompromis kundër regjimit. Çfarë do të bëhet me betejën tuaj, zoti Stradi Zimiri, kundër regjimit? Prisnim që shtatori të ishte muaji i protestave të mëdha, por ende nuk kemi parë asnjë lëvizje dhe mbi gjitha asnjë koordinim të qartë me Partinë e Lirisë. E para punës kemi thënë shtatori, kemi thënë vjeshta. Do tjetë shtatori, do tjetë vjeshta. Partia Demokratike është në një veprimtari të vrullshme brënda për brënda saj, dhe me datën 20 shtatorë, kemi afat së bashku me strukturat të përmbyllim një herë mirë organizimin, inventarizimin, po themi, të antarësisë dhe të strukturave partijake, të plotësojmë ato vakume që kemi pasur në sekretariate apo në bordet, të cilat ende nuk ishin ngritur për shkak se gushti ishte muaj pushimi, dhe me një herë pas kësaj, sigurisht që aksioni politik do të vijojë në rrugë, do të vijojë në dialog me shqiptarët nga Tropoja deri në Delvin. Si që shikoni, kryetari i partisë Zoti Berisha nuk pushon asnjë ditë duke shkuar në fshatra apo qytete të vogla, qofshë periferike të Shqipërisë, pikërisht duke dialoguar me shqiptarët, duke dialoguar me profesionistët, duke dialoguar me cilin do që nuk e do këtë qeveri. E kuptoj. Mirë, zoti Stradi Zimiri, ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje të Drejtë për Drejtë me ne. Faleminderit ju. Fund të mbarë, nderuar të shikues, këtu do të ndajemi, edicionin qendror i lajmeve përfundon, bashkë do të shihemi nesër, ju mos u largoni, pas pak vjen Luan Rama dhe Drejt. Mirupafshim.